Me që sa diçka, biçu. I lojm edhe me ujë, se ma mirë edhe zian. Sigur shkruat? Macarons. Kja do? Nice! Kush i ka pru? Se di dorat mi ka pru dikon. Ty, a? Ty, a? Dhe veç i Lirionës. A bën mi marrë një? Po nështë ako, na i sa, na i shkrema. Ska, kur gjo, pi du një. Ma ka pru me. Po s'ka ma pi Parizit këshire? Sto pe Parizit vin, originalit. Macarons. Mare, mare, mare. Ja se dhe me kohë një kohë një shkrema, Lirion. Po me se në poshtë, po më nej. Jo, vetë për kasë shtëm. Lula. Hajmë dirit, kush mi ka pru? Hajmë dirit, shumë. A një aldër, të një aldër, lëkështë. Gjikaro me litra, dikun e avanderi? Në, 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 Zotit ashtoft. Bereqetin. Muaj. Bereqetin. Kushtë ka muaj. Kushtë ka muaj. Kushtë ka muaj. Zotit ashtoft bereqetin. E, na është vijhën mjasht. E, për këtë pa punë, e. Shumë janë, zotit. Më se eronë. Bëllë. E, ka një që da lojë që të nga rota. Shikës. E, hanë që një. Që të dojë pak. A donë, mirë donë, një makaronë. Pule, po dhe me qitë qëtu, apo? Qas, po dhe me të me qitë qëtu? Po, qëtu po dhe me qitë. O, zot knaq, ka ku me lëmë. E me dur, po, po, qëtë me të pak goj edhe kryp, se këtë me i përzi kështu. Jalot qëtu. Me më falot anë i milion, pra. Ja, të arsiloj, mos e i lova. Po jam shumë vezvese, se gjyshja jam o që shto të... Po të mëre vaj u liri, mëre djali. U, ka vaj u liri. Ska liri.